duci cine nu mă provocăm dogmă o zotrie de nie, o zotrie. O să mă provocăm dogmă o zotrie. Noi să ne ieșim 1000 km. Nu mă provocăm de fare. E pa mundur. Ju kujtoj Tilerian Dinellari, drejtori ndërmarrjes së shërbimit publik Bashkia Korç, para një muaj ai hyri në librin e rekordeve Guinness duke përshkruar plot 219.200 km në një vit e gjysmë. Ai ka vënë në punë 3 autovetura të bashkisë për plot 547 ditë pa ndërprerje, duke bërë çdo ditë rreth 400 km, përfshi edhe ditët e shtuna dhe të diela. Pra, një rekord Guinness i padiskutueshëm dhe i parritshëm nga askush. Por Oreksi vjen duke ngrënë dhe drejtori ynë duket se po punon fort për thyerjen e një tjetër rekordi Guinness. Ati të mbajtje së nxehtë të asfaltit më shumë se 2 orë dhe bërin e tij të përdorshëm disa ditë më vonë. Këtë e thot Kontrolli i Lartë i Shtetit në auditimin mbi zbatimin e kontratës me objekt asfalto-beton vitit 2020. Por le t'i marrim një nga një vërejtjet e këtij institucioni. Së pari, KLSH vëren se jo në çdo rast sasi e malli të blerë dhe bërë hyrje është e dokumentuar me përdorimin e tij. Pra lekët janë dhënë, po asfalt nuk është parë gjikundi. Është Guinness ky? Padyshim që jo. Kontrolli i Lartë i Shtetit konstaton se nuk ka asnjë dokument si proces verbal të hartuar nga specialisti fushës për nevojën e punimeve që do kryen objekte, foto fillestare të objektit ku do kryet shërbimi apo foto gjatë kryerjes së shërbimit. Është vënë gjithashtu se për çdo vit kryen investime në të njëjtat segmente për dëmtim të rrugëve. Për ta qartësuar më mirë këtë të fundit, e njëjta rrugë në Korç i nënshtrohet vit për vit ndër hyrjeve restauruese. Një formë as pak i sofistikuar abuzimi, që në realitet e rrezikon së tepërmi thyerjen e rekordit Guinness. Por le të shpresojmë se deri në fund gjërat do marrin rrugën e duhur. Prandaj, vijojmë më tej. Kontrolli i Lartë i Shtetit bën me dije se në një sasi asfalti e bërë hyrje në magazin nuk janë respektuar kushtet teknike, sipas të cilave afati përdorimit është 2 orë nga momenti i daljes së asfaltit nga prodhimi. Prandaj vërehet se veprimet e kryera nga ndërmarrja e shërbimit publik janë fiktive dhe me pasera negative në buxhetin e kësaj drejtorie dhe vetë bashkisë. Nga të dhënat e tabelës, rezulton se gjatë muajit korik 2021, në datat 29 dhe 30/7/2021, është bërë hyrje sasia 894.98 ton asfalto beton me vlerë 70.025.282 lekë, e cila është bërë dalje në datat 8, 10 dhe 13/8/2021, ose afërsisht me mbi 8 ditë vonesë, kur kushti teknologjik është vetëm 2 orë. Pra, drejtori Ilirian Dinellari ka aftësinë ta mbajë asfaltin të nxehtë për 11 ditë. Dhe më pas, ta shtroi. Këtu nuk ka më vend për asnjë dyshim. Rekordi i dytë Guinness sapo është konfirmuar. Por kur tekrën arison të lishme për këto rekorde të një pasnjëshme, Kontrolli i Lartë i Shtetit e gjen në shkelje drejtorin Dinellari dhe ka nxjerrë urdhër të zhdëmtimit të mallit me vlerë 70.045.282 lekë. Të mos harojmë se në dëm të drejtorit rekordmen ka dhe një fatur tjetër zhdëmtimi me vlerë 30.063.534 lekë për karburantin e shpenzuar. Gjithashtu, KLSH urdhëron kryetarin e bashkisë Korç në bashkëpunim me drejtorin juridike të ndjek të gjitha rrugët administrative e ligjore në mënyrë që shuma e munguar të kthehet në buxhetin e bashkisë. Duke pasur gjithçka të qartë, nisemi drejt Korçës për ta njoftuar sërish drejtorin Ilirian Dinellarin për rekordin e ri të sapo vendosur. Por për fatin ton të keq, nuk e gjejmë në zyrë. Prandaj, detyrohemi që lajmin e mirë t'ia japim në telefon. Alo. Alo, përshëndetje, me zotin Dinellari për flas? Po. Si fillim, duam t'ju përgëzojmë për punën tuaj, pa krahasueshme, dhe që jeni fituesi çmimit të dytë të rekordit Guinness. Urime. Siç e patë edhe ju vet, zoti Dinellari është shumë i emocionuar për fitimin e çmimit të dytë Guinness. Do shta fiku telefonin për ta festuar. Por një urim për këto rekordet të një pasqëshme, duhet t'ja bëjmë edhe kryetarit të bashkisë Korç, Soti Rash Filo, i cili duke e kuptuar rëndësinë e madhe të këtij çmimi, nuk ka marr asnjë maskun drejt drejtorit rekordmen, pavarësisht shkeljeve të vazhdueshme që ka konstatuar KLSH. Përshëndetje zoti Soti Rash Filo, si jeni? Jam Kamila, gazetare të emisionit Piranja. Besoj se jeni në dieni të shkeljes që ka bërë drejtori Ilirian Dinellari. Komunikimin do ta kemi në rrugësh kryesore dhe zyrtare. Po si ka mundësi që ai zotëri vazhdon akoma në atë pozicion pune dhe nuk është marrë asnjë masë ndaj? Çfarë do lloj kërkese apo informacioni që ju do doni, na i bëni kërkesë. Ja po e bëj tani kërkesë. Na i bëni kërkesë me shkrim, nuk komunikojmë duke ikur në rrugë. Juve dëshironi dhe në zyrën tuaj që dëshironi, po nuk ju gjetëm atje. Më thoni pak, a keni marrë ndonjë mas për atë asfaltin që ka shtruar zotëria që supozohet që është shtruar? Kamila, çfarë nuk kuptove nga kjo që thash? Nuk po kuptojmë asgjë nga këtë. Komunikimi do jetë në rrugë zyrtare. Kryetari nuk ka asnjë argument për të mbrojtur drejtorin e tij. Por justifikimin
Ai ka gati. Komunikimi do jetë në rrugë zyrtare. Po si ka mundësi që këllëshea ka vendosur të shpërblim 70 milion lek dhe nuk është marrë asnjë masë? Më fal, tani. Ja po ta lexojnë në çdo vit të njëjta segmente duke lënë hapur dyshimet për cilësinë e punimeve. Po si ka mundësi që ju nuk jeni në DNA të kësaj shkelje? Un jam në DNA të çfarëdo lloj gjëje që ndodh në bashkinë e Korçës. Përderisa jeni në dieni, pse nuk keni marr masa ndaj drejtori? Sepse i dham dhe një çmim Guinness, a dëshiron një çmim tjetër Guinness drejtori? Po pse di duhet pyesësh drejtorin? Me sa duket, kryebashkiaku ti paska pëlqyer çmimin ynë. Në dienin time kemi marr dy emaile nga ana juaj, të cilave ju jemi përgjigjur me pyetjet që keni bërë, mbase nuk keni ndjeni ju, ka qenë gazetari tjetër, merrani. Ka qenë për një shkelje tjetër, ajo jo për këtë tani. Çfarë shkelje tani? Merrini emailet, lexojini, po qëse nuk gjeni ndonjë pyetje që nuk ka marr përgjigje, na thoni. Domethënë ju nuk e quani shkelje vjedhjen e naftës, madje edhe blerjen e një asfalti i cili me çfarë konstatohet nuk është përdorur në asnjë lloj mënyre. Tash të lutem. Sepse është nxjerr pas 10 ditësh dhe asfalti duhet përdorur brenda 2 orë. Të lutem mos hyr në këtë anën teknike. Zoti Filo nuk ka në mend të përgjigjet. Ai është i vetëdijshëm se rekordit e një pasnjëshme të varësit të tij janë motiv për të gjithë administratën që ai drejton. Prandaj dhe ne, pasi kemi certifikuar zyrtarisht thyerjen e rekordit, vendosim që të mos humbim kohë dhe t'ia dërgojmë menjëherë me postë. Duke shpresuar që kësaj radhe kontrolli i lartë i shtetit të kuptojë se çdo gjë po bëhet për të prezantuar para gjithë botës punën e mirë që bëjnë shqiptarët.